dashur miq, ja ku takohemi së bashku si çdo të premtë të mbrëmë përmes emisionit për tejtë sërimës, është ky takimi në radhë si drejt për drejt, ku do të shoqërohemi me hoxhën e Krem Avdiju, ndërsa në pjesën e dytë do t'ju mirpresim që të na telefononi. Mirë se vjen hoxh. Mirë se takohemi për herë. Atëherë po fillojmë për sot me thënien e parë, cilësia e veprës së mirë dëshmohet mes tjerash me kontinuitetin në mirësi. Përndryshe, nëse pas të mirës bën keq, atëherë diçka nuk është në rregull. Dhe pse ndodh kjo që njeriu nga bëmirës të kthehet në keqbërës? Se mund të themi kështu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bujar, nëse e shikojmë nga një perspektivë e thjeshtë edhe formale, e mira është e mirë edhe e keqe është e keqe, ato dallohen. Dallohen, po mendoj në një shikim qoftë edhe sipërfaqësor. Mirë po, përtej kësaj që është formale dhe sipërfaqësore, mendoj se mirësia është mes tjerash edhe përkushtim, është edhe qëndrueshmëri, stabilitet, është edhe kontinuitet në atë mirësi. Dhe në një farë mënyrë kjo është ajo të themi sprova më e madhe ose sprova kryesore e secilit njeri ose e secilit bamirës. Vazhdimësia. Po, pra. Dhe më thonë njeriu nuk besoj se mund të quhet bamirës po as keqëbërës në kuptimin e epitetit po flasë, jo në kuptimin e veprës. Nëse po e zonë e bon vetëm njëherë një vepër të mirë, nuk quhet bamirës. Ose keqëbërës, nëse vetëm njëherë ka bo keqë ose ka gabu. Dhe pse formalisht si vepra, ato të dyat janë ashtu, si kurse cilësohen, për arsye se nuk as kemi mundësi t'i relativizojmë, as kemi mundësi t'u androjmë venin, as t'a quajmë të mirën e keqe ose të keqen e mirë. Mirë po që njeriu të identifikohet me vepër, atëraj donë që atë vepër t'a kryej në vazhdimësi, pa ndërprerje. Për atë arsye, kam thonë, cilësia e veprës së mirë dëshmohet mes tjerash me kontinuitetin në mirësi. Pra një vepër është e mirë, por cilësia e asaj vepre, ose mirësia e asaj vepre, shtohet derisa njeriu vazhdon të kryej atë, derisa vazhdon të identifikohet me te, derisa në një farë mënyre krijon ose përjeton një varësi për asaj vepre të mirë, ashtu që fillon të njihet në mesin e njerëzve, si njeri i fillon vepras, njeri i ndihmës ndaj nevojtarve, njeri i dhonjës së këshillave, njeri i çfarë do të qoftë, do më thonë se veprat e mira, ne mund të përmendim shembuj mirë, por nuk mund t'i rumblaksojmë në asnjë mënyrë ato. Kur flasim për këte, duhet pa tjetër me thonë se asë një vepër nuk mbetet e vogël me përsëritje, ose me veprim të vazhdueshëm. Për këtë arsye edhe Islami kur nxit dhe kur frymëzon, në një farë mënyre frymëzon që njeriu të mos e ketë theksin të sasia e vrullshme, por ta ketë theksin të cilësia e vazhdueshme. Do thonë, nëse duhet të zgjedhim njënën për e këtyre dyjave, sasi e madhe, e vrullshme, do në thotë një vej për që kryet një herë, por shumë e madhe, por kryet një herë, apo një vej për e vogël, shumë ma e vogël se kjo, mirë po vazhdon me u kry për një kohë ma të gjatë, Islami i je për parësi, asa në tjetë shumë e madhe gjithmonë, vazhdimisht. Jo, falim vetëm dyje, preja shtumë atë e madhe edhe vazhdimisht, se ajo do t'ishte më e mira, sigurisht. Mirë po, i dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë, vepra më e dashur tek Allahu është ajo e cila është e vazhdueshme, edhe nëse është pak, është fjala për vepra të mira. Pse njeriu ndryshon hoxh, nga të qenit që bën vepra të mira në një situatë tjetër të palakmueshme? Si ndikon ta zëm dynjaja, bukuritë e saj në habitjen e këtij njeriu të devotshëm deri më tani? Edhe pse dynjaja pra nga ana e Zotit nuk vlerësohet, pra nuk ka vlerë. Bujar, a din si është puna?
pse njeriu i shmanget veprës së mirë ose praktikës së mirë. Ose jo, po thoni i shmanget, pra nuk e lë, por i shmanget. I shmanget, do më thonë, unë mendoj kështo, dikush që vazhdon, që ban vepra të mira, mm-hmm. dhe në një moment caktum, pastaj nuk ban më. Oshtë një loj shmangje. Mm-hmm. Pse i shmanget njeriu vepra së mirë? Për arsye se, në base nuk ka rrit akoma të mishrohet me vepër të mirë. Në base në kohë dhe në situatat caktuara, atë vepër nuk e bën me shumë kënaqësi, nuk e bën me shumë lezet, nuk e përjeton, e bën disi si duke detyru vetën, duke i ardhë fështirë, duke i ardhë rëndë. Pra, duhet edhe kështu, se kjo është përpjekje, nëse disi po, e detyron vetën të bësh një punë të mirë. Duhet përpjekje edhe stërvitje edhe ushtrim, pa dyshim. Nevojitet kohë, sepse gjithsesi. Prej të parëve me vitet të tëra, dhe nësa kanë shijuar një vepër. A ja vlen me bo ushtrime, mos me marë pjesë në garë. A ja vlen me bo stërvitje, mos me hynë test. Qa të thotë kjo? Kjo do të thotë që e banë një vepër, dhe pastaj e le. Kur e le, mm-hmm. në një farë mënyre nuk e ke bo atë kryesorën për çka e përgatit. Mm-hmm. Në një farë mënyre, ne kur edukohemi në përmjet mësimeve të islamit, edukohemi që si njerëz jemi qenje e gabueshme edhe jemi qenje e paqëndrueshme, dhe pikrisht këtu është sprova jonë. Sprova e njeriut është paqëndrueshmëria e tij. Edhe praktike, edhe emocionale, edhe intelektuale, në gjitha aspektet njeriu nuk është qenje e cila vazhdon jetën edhe rrugën e tij jetësore në stabilitet të paluhatshëm. Pra gjatë jetës ne përjetojmë oscilime të ndryshme. Mm-hmm. Edhe gjendja jonë emocionale, edhe disponimi, edhe imani forcohet, fuqizohet, dobësohet, rritet, zvoglohet. Dhe më thonë, kështu është njëriu, për çfarë arsye? Për arsye se epicendra e qenjes njëri është zemra, ndërsa zemra është quajtur zemër, ose është quajtur kalb, thojnë dietarët, për shkak se shumë ndryshon. Kalb do në thotë ndryshim, rotullim, mm-hmm. për shkak se ndryshon shumë gjendja, dhe të gjithë jemi dëshmitar, mund është me qenë shumë i relaksuar. Një fjalë mundet me të ndryshu komplet atë gjendje edhe me të shkaktu piklema. Ashtë kështu apo jo? Dhe më thënë, i këtil është njëri jo, është indikueshëm. Për këtë arsye, gjithmonë në këtë sprovë, ajo që eshton stabilitetin edhe në një farë mënyrë është një kohësisht edhe një lloj burim energjie për njeriun që të vazhdojë në vepra të mira, është pikrisht bëmja e veprave të mira. Dhe më thënë, ne duke bo vepra të mira, vazhdojmë në mirësi. Nëse Zotin arrujt, i lojmë veprat e mira, do të përjetojmë në ngecje, edhe ngecja pastaj nuk është e vend dhe numrim për njerion, se jeta është e atil që nuk të lë të rrish një vend. Ose do të ecësh për para, ose do të kthesh mrapa, mirë po të qëndrosh një vend, me thonë, po ndalim këtu dhe po pushoj një javë ose dy javë, edhe mas një dy javë ose një muaj, ngritem, e shkundi plonin edhe vazhdoj prej aty ku... Ka ecur një pjesë e jetës. Ka ecur një pjesë e jetës, mm-hmm. ndërsa dalgët e jetës të kanë këthy mrapa. Jeta pa. Është sikur se një lumë i rëmbyeshëm i cili nuk të lë të avancosh, përveç se me mund të madhë. Ama nëse ndalesh, nuk do të kesh mundësi në asnjë mënyrë të qëndrosh. E përmendet hoxh, si shpesh herë, imani ullet dhe ngritet ko pas kohë. Tani, kur njeri është në një nivel më të ullet, më të dobet të imanit, duhet pajtohet me këtë situatë, sepse kështu është regulli i jetës, apo duhet përpiqet të avancoj? Kur ngritemi në mëngjes, zgjohemi të uritur, ose relativisht të uritur, a duhet të pajtohemi me urin, apo duhet të shohim të hamë ndo një gja? Ose, kur sëmuremi, duhet të pajtohemi me smundjen, apo të kërkojmë shërimin. Kur shpenzojmë kursimet, a duhet të bëjmë përpjekje për të gjeneru mjete, financa, apo duhet të themi, e po,
i pata, këto i hargjova, por rim, thashtë, të shojmë se që ka po ndodhë. Jo, realisht, edhe në gjendjen të besimit, ta që e shpirtërore, ose atet të besimit, besimtari nuk do të pajtohet për arsye se jeta është luftë. Edhe kur gjon një jetë, ne nuk do të pajtohemi në kuptimin negativ të fjalës, ose në kuptimin pasiv të fjalës. Me asë gjon nuk do të pajtohemi. Në gjdo gjot do të luftojmë, në gjdo gjot do të insistojmë për më mirë, më shumë, edhe më përpara. Do të ta themi edhe një gjo, bujarë. Synimi se cilit prej neve, ose më mirë me thonë, ajo limiti i poshtëm, në cilin nuk duhet të lejojmë në asnjë mënyrë që të bim, është që të mos lejojmë të na ndodhë që pasi që kemi bo mirë, të bojmë keq. Ose pasi që kemi bo mirë një kohë të caktuar, të mos bojmë mirë ma. Për shembol, kemi falë namaz një kohë të caktuar, edhe me thonë dikush, valla une që 10 vite po falë, bat, besoj që ato 10 vite namaz, nështë ta isha Allah më dalin, më pështojnë, jo. Për çfarë arsye? Për arsye se nuk është namazi një investim, sikur investimet materiale, që mundesh për shembol me i thonë dikujt prej sot, deri sot 50 vjetë, nëse Zotit jep ymër, do të kesh një pension 1.000 euro në mujt, edhe si mas gjitha gjasar, si mas logaritjeve aktuale, ato të mjaftojnë për me mbjetu. Ose nëse e zbërthejmë në muaj, herën 1.000 me pas njëri unë i kapitale dhe me thonë, edhe pëse sëtë askush kështo, me thonë, e pas së popunaj ma. Së ndodhë as për materialen, edhe pëse në një farë mënyre materiali është ma e garantuar. Pa. Ndërsa, kur vjen puna të imanit, të besime, kur vjen puna të veprat e mira, është diçka që na përket. Ajo është përgjithësia jonë, boja. Mm-hmm. Ajo është diçka që varet prej neve, fundja materialia nuk është edhe aq që varet prej neve në relacion me materialen, ose në relacion me mbijetesën fizike, ta quaj kështo. Ne duhet të punojme, duhet të angazhohemi, mirë po njerëzit mbijetojnë edhe pa punu. Mbijetojnë, unë shpeshe marë shambull, mbjetojnë njerëzit e hendikepuar, cilët edhe po deshën nuk kanë mundësi të punojnë. Mbjetojnë. Mbjetojnë bonjakët, jetimat, edhe pse nuk kanë prindër që të kujdesen për ta. Ashtë kështu apo jo? Mbjetojnë, dhe më thonë, njerëzit në format ndryshme. Po fundja nuk është përgjithsia jon, ajo, përgjithsia jon është a kemi punu, gjithsesi. Po jo që ka kemi arrit. Nga njerë ndalim nga shtëpia dhe nuk e dim se që ka na pret gjatë asaj dite, ushqehemi, furnizohemi, ham, pim, gjonat cilat as andër si kemi pa. Mm-hmm. Se është rizk. Edhe me këte ne arsuetohemi dhe ngushlohemi pasi që të kënë ndodhë, për arsuet se para se me ndodhë, ne nuk e sfidojmë caktimin e Allahut fuqiplot, as rizkun, as një gjatë tjetër. Por, kur është në pyetje, kjo pjesa tjetër pastaj që në një farë mënyre, Allahu i madhruar, pikrisht aty na e kalon lirin e zgjedhjes. Themen sha e felju umin, o menëshe e feli e këfur. Kush të doj, le të besoj, e kush të doj, le të mohoj, kështu thotë Allah i madhruar. E dhe kush do të thoshtë e hoqë që edhe besimi është në udhëzimi në faktë është në dorë të Zotit. Pa dyshim, jo që dikush do të thoshtë, po të gjithë themi kështu. Edhe kjo është pa dyshim. Fundja, Zotit, Allahu është kontroluesi edhe kontrolore edhe i gjithë shkaje. Asë gjë nuk ndodhë pa lejen e ti. Mirë, po asë njëni prej neve nuk do tjetë në gjendje në pyetjen madha kuntum ta abudun, është pyetje që përmendet në Kur'an. Çka keni adhuruar? Së mundet dikush me thonë, o Zotë, unë s'kam adhuru asë gjo, asë ty s'kam adhuru se kjo ka qenë zgjedhja jote, kjo ka qenë caktimi jote. Ose së mundet një idhujtar me thonë, o Zotë, unë kam adhuru idhuj se kjo ka qenë caktimi jote, s'ka mundësi. Ose pyetjen tjetër, madha e gjeptu më lëmurselin, si edhe në qëfar forme, sa ju keni përgjegjë pe i gamberve. Së mundet me thonë, o Zotë, ka qenë dëshira jote që unë të mos eci rrugës e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ska justifikim këto. Dhe më thonë, këto pyetje që të parashtrohen, janë pikrisht pyetjet për cilat kemi kompetencë. Në atë që kemi kompetencë, kemi edhe përgjithësi. Kompetencës pikrisht për mes shpalljes. Pa kokër dyshimet. Tjetra, do të pyetemi, për shembull, në atë hadithin që askush nuk do të jetë në gjendje të aqes hapin ditën e gjykimit, pa dhonë përgjigjen katër gjana. Të gjitha ato janë pyetje shumë konkrete në atë çka kemi mujtë me bo. Për shembol, jetën si e kalove. Nuk është pyetje sa jetove.
Se dikush ka jetu 50 vjet, dikush 60, 70, 80, 90, ma pak, ma shumë, s'ka rëndësi. Asë një njeri në dunia nuk ka me dhonë logari pse jetove kaq. Po, ka me dhonë logari pse jetove kështu. Rinin si e kalove. Dijen atë që ka ke ditë, që ka veprove me te. Pasurin, si e fitove, ku e shpenzove. Pra nuk do të pyetet i varfëri pse ishe i varfër. Po do të pyetet çdo njani që ka posedu, çfarë do të qoftë, ku e more edhe ku e qove. Tash prej këtyne pyetjeve që vinë, edhe prej Kur'anit famë madhe, edhe prej haditheve të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, e kuptojmë se përgjithësia jonë, pra është te ajo, pikrisht te ajo mundësi e zgjedhjes. Jo në atë që në një farë mënyrë na imponohet si zgjedhje e Zotit, ani pse edhe këtë që po e them, edhe këtë e zgjedhim ne me lejen e Zotit fuqiplot, pra pi qëndrojmë asaj se Allahu jehdi me njësha u jodhillu me njësha. Këndon e ullëzon edhe këndon e lën në lajthitje. Mirë po, kjo është për të vërtetu sovranitetin, gjithdijen, plot fuqin, absolute, të Allahut fuqiplot, por jo për të vërtetu zhveshjen e njeriut prej çfarë do ndikimi, nga se dhe Allahu i madhruar, për shembull kur themi këndo e udhëzon, po tash mundu me e bo një pyetje tjetër këto, e kanë donë Allahu me udhëzu? Allahu donë me udhëzu që atë që e kërkon udhëzimin e Allahut fuqiplot. Ka në hadith, të gjithë do të futen në xhenet, përveç ata cilët refuzojnë. Pa. Pra s'kemi këtu diçka që me thonë valla Zoti është ai i cili na e forcon imanin ose na e dobson imanin. Është vërtet që me ndihmën e ti, me përkrahjen e ti bëhet, po iniciativa duhet jetë e jona, mbase nuk ja dalim vetë, edhe pa dyshim që nuk ja dalim vetë. Për këtë arsye ne, me 10 herë gjatë ditës, qëfar theme, i ja ken abudu, vë i ja ken estein. Vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej teje, ndihmë kërkojmë. I hdina sirat al mustekim, na uzon në rrugën e drejtë. Pra këtë uzim cilin e kërkojmë, është udhëzim për atë që nuk e dim, udhëzim për atë që akoma nuk e kemi arrit, ose është edhe kërkesë për udhëzim në atë që jemi na mban këtë rrugë. Edhe na e mundsohet që ta shtojmë cilësinë e këtij udhëzimi, cilësinë e kësaj. Ne referohemi pra hadithit i bie që kjo është kërkesa që nën kupton se duam të shkojmë në xhenet. Po pra. Pra, edhe realisht vazhdimisht. Edhe realisht në momentin që ti un ose cili do prej njerëzve e dëshmon se donë të shkoj në gjennet, Allah i madhruar, gjithqysh atë njëri ka me e qunë në gjennet. Allah nuk i qënë në gjennet, vetëm ata njerë që zdojnë. Mirë putash edhe kjo, me dasht ose mos me dasht, mundet me qenë, ka këtu përzemërsi, sinceritet, ka edhe pretendim. Ne mundem me qitë hi syve njën i tjetërit, mirë po Allah i madhruar, nuk e mashtrojmë datë, kështu që Allah e di saktësisht se kush donë ose kush nuk donë me shku në gjenet. Dhe për këtë arsye ne këtë punën e shkumjes në gjenet, i alojmë Allah të madhruar dhe nuk themi asgjë përveç atë që Zotë e ka thonë. Për shembull, Zotë e thotë në gjenet do të hynë besimtarët, nuk do të hynë ata që e kanë mahu Zotën. Këtë e themi edhe ne. Po njerëzit derisa janë gjallë, filoni, fisteku e kështu me radhë, nuk kemi drejt me thonë filoni shkon në gjenet, filoni s'shkon në gjenet. Pse shkoj ka filonin në xhenet se nuk është besimtar. Ku e ditë, ndoshta sot nuk është, nesër mund të jetë. Po pra nuk na përket ne. Ti a shkon në xhenet për vete? Ti thua, shpresoj të shkoj, se as ti nuk e di për veten tënde, sot mund të jesh besimtar, nesër mund të mos jesh. Jo, nuk është kjo, ç'më thon deri në këtë mas. Dua të shkoj, por kaç, nuk kam kaç, dua të shkoj edhe shpresoj që Allah i madhruar të më ndihmoj, edhe të më udhëzoj ç'ç'ç ta ndjek rrugën e xhenetit. Po, te puna e veprave dhe në shëndrimi i në një gjendje tjetër e njerëzit, çka e dëmton veprën? Çka e dëmton atë rrjedhën e mirë të të vepruarit të njerëzit për të kaluar pastaj në këtë situatë të bëj keq? Është interesant bujar pyetja jote shumë. Çka e rrezikon bamirësin edhe bamirësinë? Janë shumë gjona, padyshim. Sigurisht që e rrezikon sinqeriteti edhe përzemërsia, respektivisht mungesa e sinqeritetit. E rrezikon për arsye se njeriu mund të jetë formalisht shumë të duket bamirës, por nëse nuk është duke e bëu për hir të Zotit atë punë edhe ato vepra, nuk ka se i bojnë shumë dobi. Do thon përzemërsia, sinqeriteti është burim energjie i shumë i rëndësishëm. Edhe shumë besnik që i jep njeriu
forcë që të vazhdojnë në rrugën e drejtë. Është gjithashtu edhe vepra të jetë e qëlluar, për arsye se nuk llogaritet edhe nuk quhet vepër e mirë nëse nuk është e qëlluar. Këto dyja janë, të më thoni, ka përmend edhe Kurani, ka përmend edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por nëse dojmë ju referu praktikës, mund të themi edhe kështu. Bamirësin edhe bamirësin e rrezikon starti ose fillimi i vrullshëm. Kjo shumë më rëndësi. Fillimet nuk ka nevojë të jenë shumë të vrullshme. Ndoshta shumë më mirë edhe më në përputhje me natyrën njerëzore është domethënë që njeriu të shkojë gradualisht në ngritjen e intensitetit të veprës, pra gradualiteti është shumë më i përshtatshëm për njeriu sesa vrulli, nga se me vrull njeriu niset por vështirë se arrin. Ndërsa me ato nisjet e matura, s'po them të ngadalshme, ajo pastaj është e ngadalshme, është e shpejt, ato prapë mbeten relative. Mirë po, vrulli dhe gradualiteti janë dy gjona në cilat nëse shkohet në eliminime, e duhet shkohet, pa tjetër, atër gradualitetit duhet t'i ipet për parësi në kuptimin pozitiv të fjales. Shembullin më të mire kemi edhe të vetë shpalja, të zbritja e Kur'anit, të vetë institucionalizimi i dispozitave edhe i të gjitha atyre regullave, dhe më thëtë, e mësimeve islame që kanë shku duke u plëcu dal nga dal. Dhe kjo është shumë përputhje me natyrën njerëzore. Ne si njerëz, kur kemi lindë të dobët, nuk kemi ditë asgjë përveç se të çojmë edhe të thithim gjinin e nanës. Pastaj kemi filluar dal nga dal edhe të mësojmë të hajmë ndonjë ushqim, pastaj kemi filluar të ecim, të flasim, të lexojmë, të shkruajmë, të punojmë, të angazhohemi. Nuk kishim në gjendje të bëjmë. Po pra, të gjitha më. Gradualisht kemi avancuar. Dhe avancimi gradual, mendoj se është ajo që është formula më e përshtatshme për njeriu në rrugtimin e tij drejt synimit të destinacionit, që është xheneti, që është synimi i kënaqësisë së Allahut fuqiplot. Dhe në këtë pastaj duhet të thonë, realisht kjo e dëshmon edhe e qetë në pahërëndësinë e kësaj për çka jemi të folë, që njeriu të vazhdojnë vepra të mira, po të mos lejoj në asnjë mënyrë që pas gjendjes së mirë të pasoj gjendja e keqe, pas veprës së mirë të vi në shprejje vepra e keqe. Në të vërtet, nëse gabojmë edhe kur gabojmë, se nuk duhet me thonë nëse gabojmë, se sigurisht që gabojmë, po kur gabojmë, atër duhet, sigur se na kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Dhe të keqen pasoje me të mirë, ajo e mira ka me shlyt të keqen. Po, çka nëse njeriu të mirën e pason me të keqe? A rrezikon që e keqja me e shlyt mirën? Mbas e rrezikon. Nëse shndrohet në gjendje, nga veprimi kalon në gjendje. Se di apo kupton apo jar drejt. Pra, nuk është thjesht një veprim, po shndrohet gjendje e keqbërjes. Atëherë e zën vendin e të mirës, e zën vendin e keqja. Ndërsa Allahu i madhruar gjithkohon na nxit, ndoshta nuk e kemi bashkë çështu të formuluar në këtë kuptimin negativ, por në kuptimin pozitiv e kemi te hadithe që e përmenda. Të keqen pasojë me të mira ajo e shlyn. Te pendimi kur flet Allahu i madhruar për pendimin edhe kthimin e robërve të mirë të Allahut pasi që ata kanë gabu, flet në ajetet e surës Furqan, thotë fa ulaike yubaddilullahu sayiatihim hasanat. Të këtilve Allahu a shndron të këqijat në të mira. Qushu a shëndron të këqijat në të mira. Praktike keqe, këthejt në praktik të mirë, me ndihmën, me ullëzimin e Allahut fuqiplot. Po djetarët thonë, jo, e ka kuptimin edhe, do të që kjo kuptim është i sakt që e përmenda, mirë po edhe të asaj që nëse pohet aqë i mirë njeriu me pendim të sinqert, edhe me keqardhje të sinqert, të përzemërt, edhe ato që ka bo keq, Allah i madhruar, së është zarë për Zotin, mi a shëndru në sevap edhe në veprat mira. Edhe nuk do të duhet që njeriu të lejoj në asnjë mënyrë që veprën e mirë ta lë, ta braktis e të vazhdoj me praktikat këqija. Kjo është një degradim i llojit shumë të rëndë. Madje disa njerëz si më thon po thuajse në mënyrë të natyrshme
ka një lloj konkluze bujar, hiç pa dit, hiç pa mësu, thonë kështo, basi i ke dëgju edhe tje duke thonë, basi i ke dëgju ndonjë anën, thonë, ma mirë mos më anisë më falë, se më anisë më elonë. Ma mirë mos me e bo këtë punë, se me fillu me e bo e pastaj me e lanë. Apo të më shkojnë haqë, se nuk se më të mbaj e haqën e kështu me ratë. Të gjitha këto, asë njësë po du me thonë që janë të sakta, së po du me u pajtu me to, po po du me e trajtu si diçka që flet ajo brendia e pa djallëzume e njeriut. Kur thonë kështu, që ajo... Natyrshmëria. Ajo natyrshmëria, ajo ana e ndritshme e njeriut flet. Po, përshka këtu mungesës së dijes, në base edhe nuk kanë arrit me e gëdhend, sa duhet edhe me formulu si duhet, por me gjitha te, për një mend, me qenë rrugë drejt e me e braktis rrugën e drejt, menoj se është shumë marandë se sa njëri i cili nuk e ka shiju, pra po flasë prej një këndvështrimi njërzor, nuk jem të marë kompetenca me vlerësu qysh i vlerëson ose qysh i gjikon Allah i madhëruar. Tashma e kishte kuptuar vërtetën, andaj është po, duket shumë më keqë. Mirë, kemi një tjetër thonje, kur ti flasësh dikujt, zgjedh fjalët më të mira dhe fol mirë e shkurt. Mos u bëj bezdisshëm. E Muhamedi alayhiselam ishte fjalë pak dhe shumë kuptimor, apo jo? Bravo. Fjalë pak e kuptim plot. Bujar është sprova e secilit prej neve edhe kjo. Thati dërguari sallallahu alaihi sallam, në kane ju uminu billahi o ljomi l'akhiri, felje kul khajran, au li jasmut. Kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit? Letë flasë mirë, ose letë heshtë. Kur ti flasë është dikujt, tash kjo është, për shumë, letë flasë, kjo është thjeshtë veç me folë. Si kur na, flasim, jemi duke bisedu. Po, nëse tash unë të flasë ty, atër mendoj se... Pra nëse fjalët e mia i dedikohen dikujt konkretisht, atëherë kujdesi për përzgjedhjen e atyre fjalëve do duhet të ishte më i madh. Të flasësh mirë, të zgjedhësh fjalët më të mira është etik islame. Është praktik profetike. Është urdhër hyjnor. O gjadil hum, billeti hi e ahsen, ma di edhe kur ki mos pajtim me dikend, ose edhe kur ki kundërshtim dhe kundërthoni me dikend. Edhe në debat, mundohu me matë miren me debatu. Jo me billeti hi e ahsen, e te i kalon nivelin e të qenit thjesht argument edhe dëshmi edhe prov e prer, e pa muhueshme, që s'mundet askush me erdzu. E te i kalon këtë nivel, kështu du të me qenë, prove dhe e sakt, e vërteta du të me qenë kështu, po për te i kësoj, formulimi, finesat e të folurit, finesat e sjeljes gjatë folurit, e kështu gjatë komunikimit, e kështu me radhë, të gjitha këto në një farë mënyre japin të kuptohet se njëri është i urdhruar që kur komunikon me tjetren, i flet dikujt, për çka do të qoftë, nuk e kemi fjallën thjesht këtu vetëm për kundërshtime e të nxashme, po nëse në kundërshtim, ku njerëzit kur kundërshtohen, si kur i japin vetës drejt nga njerë edhe me ofendu, edhe me përdor fjallë të pamatuna, e islami pikrisht këtu në e të rejsh vretjen, jo, zbanë, edhe nëse nuk pajtosh me dikend, fjallë të këqia le anash, vetëm fjallë të matë mira dush me i zgjedh, e lere ma kur flasim në gjendit qetë, dikush është duke dëgju, nuk është duke shfaq kur farë kundërshtimi, ose fundja, biseda jote me te mund të me qenë shumë interesante, a i ka hapsyte dhe veshët, po të shikon, edhe ti tash filla me folë lidhje, pa lidhje, edhe mire dhe keqë, jo. Këtu ndodhë bezdije? Zgjidhi fjallë të matë mira, e jo, bezdija kur ndodhë, bezdija lidhët me ate të fundit, folë mirë e shkurt, folë shkurt, edhe kur ja qëlanë, edhe kur fletë mirë, nuk ke nevoj me zgjatë shumë, nuk ke nevoj me stërzgjatë bisedën, me stërzgjatë elaborimin. Nuk jeti ma i ditun, as nuk je ma i menë shumë se pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, i cili kur fliste dhe elaboronte, kur spjegonte dhe ligjeronte, fjallet i kishtet numruara. Unë shpeshe përmendi këto, jathën vetës në ratë parë, për arsye se ndoshta më meritori për i gjithve jam, për me i pas parasysh këto vrejtje, po, ne nuk ligjerojmë
edhe nuk predikojmë që ka prediku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shkurt, qart, sakt, edhe në mënyrë goditse. Ju bje më shumë të flisni sepse duhet të zbërtheni, sepse po, janë fjalë madhështore. Pa dyshim, nuk po du me thonë se është krejt e pa arsyshme kjo që ka po bojmë. Po e harojmë se nga njëherë, nga dëshira e madhe për t'i botë qarta gjanat, e kalon në bezdi. Nëse stërzgjatët një bisedë më tepër se sa ka nevoj, atë njeri ju bëhet i bezdeshëm. E kur je i bezdeshëm, atëherë edhe e mira, edhe e këndshmia, edhe e ambla, bëhet monotone, bëhet irrituese. Nuk duan ta dëgjojnë nga ky njeri. Flasim tani për një tjetër thënje, brengat, hallet e vështirësitë e jetës nuk do të duhet të të kishin dobësuar. Ato sikur disa smundje duhet të ta kishin shtuar imunitetin. E njeriu në fakt pas disa goditjeve fillon të bëti fort, por ajo goditja në fillim është sfida, apo jo? Bujar, ne pa pretendu ndonjë njohuri lidhur me shëndetin ose mjekësinë. Po e dim prej përvojave vetanake që disa smundje kur kalon, ato nuk kthehen më. Ashtë kështu, për shembull, të kaluam i kam përmend do smundje, frufi, ku e dion disa lije e ujet. Kolli, po. Dhe më thonë, këto kanë shku dhe s'këthejhen ma. Pse se njeriu kur preket prej atyre, ma dhe i këshme dhe përvojat me COVID, njeriu kur infektoj me COVID dhe e te i kalon të me sukses, fiton të një lëj imuniteti për një kohë caktuar, dhe më thonë që nuk këthejhet. Tash, prap po them kjo u takon ekspertëve që të elaborohet edhe ne nuk pretendojmë në asë një mënyrë ekspertizën këtë lami. Por, për këti realitetit e nxjerrim një mësim që do duhet ta zbatonim, ta aplikonim në përditshmërinë tonë. Ai mësim është që edhe sprovat, kur të flasim për sprovat, e kemi fjalën për brengat, hallet edhe vështirësitë e jetës. Për atë pjesën e pakëndshme të sprovave, nga se sprova është edhe komoditeti, sprova është edhe mirëqenia, sprova është edhe rehatia, edhe pasuria. Pse është sprova? Se sprova është çdo gjë në të cilën pritet një reagim i yti. Ndërsa të bazon hadithet dërguarit sallallahu alajhi wasallam, e dim se këtë dunjaja, këtë jeta është sprova, nga se ose është e këndshme, edhe e mirë, e ti dush me falëndëru Zotin për te, me qenë mirë njas, ose është e pakëndshme, do të me u tregu i durushëm në kuptimin me u përballë me atë në mënyrën e duhur. Tash në të dyja këto, mirë po, sidomos ajo pjesa e pakëndshme e sprovave jetësore, ato do duhej të na forconin, jo të na dobësojnë. Dikush, si kur e zgjedhat rrugën e dobësimit, andëvërtet do duhej me e zgjedhat kundër tanë. Nërsa prap, po them, sprovat, Allahu kur i qon me, si me thonë, i qon me dhurata, i qon me begati, por ja që dikush e përjeton vetë sprovën edhe nuk e merë mundimin me e qitë vetëm edhe një hapë për te i sprovës edhe me e marë dhuratën. Po, dorëzohet të sprova, nuk e qëtë hapin edhe dhurata ikë, mbet duar thatë. Ndërsa ajo dhurata është pikresht forca që njeriu e përjeton. Një duke kalu pengesat të ndryshme, aftësohemi se si te i kalon pengesat e ngjashme ose të përafërta. Ndërsa nëse dorëzohemi para çdo pengese, atëherë bëhemi shumë të paaftë për të i kalu pengesa. Dhe nuk lejojmë që të imunizohemi ose të forcohet imuniteti jonë, por bëhemi të brisht edhe se cila sfidë pastaj na nërzon për toke. Andaj, tu e kuptu njeriu spari ligjin e jetës, tu e kuptu pastaj se jeta e kësaj bote është pikrisht kështu edhe është e mrekullueshme që është kështu. Me sprova, me të ngjashme në cilat ne kemi mundësinë që ta dëshmojmë vetën se çfarë jemi, edhe çka dua, me çka synojmë, edhe ku ja kemi mësy. Të e pas këtë mundësi, kalojmë pastaj në të përtejma në cilën shiojmë vetëm fryte, por e përtejmja do tjetë e kanëshme dhe e mirë, vetëm për ata që e kanë kuptu sprovën, ligjin e jetës edhe ligjin e sprovës, po edhe janë gjinda ashtu si kërkon Allahu i madhruar që të gjindet një rob i ti. Nëse dikush mendon se jeta duhet vetëm komoditet, vetëm rehati,
as bon me u smu, as bon me u idhnu, as bon me u mërzit, as bon me ta prish kërkosh të rezin, atëherë nuk e kemi kuptu jetën për arsye se jeta nuk e ka përgëdhel as njonin. Si kur ti ishte kjo pun, se nga njerë njerëzit e ngatrojnë edhe mirësin me ligjin e sprovas. Mm-hmm. Thojnë, qysh njeri i mirë me pas sprova? Pikrish njeri i mirë do të me pas sprova, se Allah u donë që atë njeri të mirë me mbajt në rrug të mirë, e me e bo akoma ma të mirë, e me e shpërbly besa se është në një aspekt e sprovat janë edhe shenje dashurisa Allah u të fuqi plot. Si kur ti ishte që njerëzit e mirë të mos sprovojnë, si kur kjo tishte e sakt, atëherë kjo do t'i binte hise kujt. Disa njerëzve që kanë qenë shumë më të mirë se ne në të kaluarën, por e dim se pikrisht ata kanë qenë më të sprovuarit edhe më të papërgëdhelurit e jetës. Dhe janë mësim pra për ne. Pa, mirë, tani shkputemi vetëm për pak qasët i dashur miq, rikthehemi pas pak. Këthyrë të dashur miqë, do të vazhdojmë tutje me emisionin për te i cicërimës, do t'ju mirëpresim në vazhdim që të nga telefononi, e që në fakt kemi telefonatën e parë që pre të inkuadrohet. Alo? Alo? Ur në një? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Po ajnë një dhe, ajnë një mirë. Mirë, alhamdullah, haqë, si jeni ju? Vallaj, kur ma mjerë si më kone, alhamdulillah, pe zotit. Mashallah, përna vje mirë. Pej që kom krye Ramazanin, Bajrama, Terren, alhamdulillah, për një munges na e keni pas që të mëjtë mërë me shkuën haqë, e qaj është munges e mërë, po i shtolla me dhe zotit, në vjetë me shkue. Amin. E kam një dy pyetje për Hoxhën, apo e jo, Bilali min, unë u paguat në gjenet mas pari, edhe se nuk kemi kontaktuar në për do të premë dhe me dispres në orë kuha. Kër shkujmë të vërët, jo me bosh për e hi, po kër shkojmë të vërët, ana njohin prind të tonë kër t'jepum selam. Mm. Edhe une e kom një shprehi, une gjdo namaz, atë vërët shumë pak shkoj i vizitoj, une një lutje dhe me thonë në prezent juve. Kur të bëja amin, dhëmë Allah, ti e kryuës, ti e mqiruës, ti e mqirëkluës, Allah më shirejt prind të mi, mota të mija, vlazit të mi, po e thvisin tim, edhe gjithë metin Muhammed në përgjësim në vashkon në gjenetin matë lartë për e jësis. Për të namaz, po fjala, po dikush po thëtë, mu se e bëni shprehi me shkua të vërët. Nërë dyta, këmë dizhjuë, është në Allah i tëna i ka sene të ndurë është e mënshme, a ka pas për para që kanë jëntuën njerëzit pe i vërri e jëndonë një varë. Rinjallje, a? Ja, rinjallje, i dëdekt. E kanë vërë rësë, edhe nakshë nësa bahu u dojnë një varë. E qartë edhe kje pytje, falinderit shumë, haqji. Allah i shme dhjetja arabi, kërkej falje, Allah i me gjene të pagunët. Selam alikim. Aleikum selam. Pra i përmendit disa qështje, thët ana njohin prindrit, kuru japin selam të varët të tyre. Nuk e di, me thonë drejten, nuk besoj që ka derin këtë mas diçka, po selami, dhënja selam të vdekurve është njëkohësisht një lloj lutje për ta. Edhe çdo lutje që bëhet për të vdekurit, lutje që i bëhet Allahut për të mirën e të vdekurve, u shkon aty në, si me thonë, fryti i asaj lutje.
ndërsa shkojmë ne te varri dhe i vizitojmë, ana njohen, nuk besoj që ndonjë gjë e tillë. E thot, çdo namaz lutëm Allah që Allah t'i mëshiroj të vdekurit tanë, edhe dikush thot mos e bën shprehi, jo, përkundrazi, e paske shprehi shumë të mirë. Edhe është mirë, dhe më thot që saher na i pët mundësia që t'lutemi edhe për të gjallët edhe për të vdekurit. Po, i kanë thënë mos e bëj shprehi shkuarja. Mirë, ajo shkuarja në varreza në kohë caktuar e kështu me dhe, por një mendë është e pa bazë. Mirë, po lutja Allahun për të vdekurit, pas që do namazi edhe për gjithë umetin, kjo është e madhështore. Pa. Dhe a ka pas më herët? A ka pas rinxhalljen të kaluarën, kështu, rinxhalljen atë kuptimin e terminologjisë së rinxhalljes si diçka në besimin ton, nuk është se ka pas, mirë po ka pas rinxhallje në formë të mrekullueshme. Për shembol, përmendët të Isaja a.s. dhe në thëtë se e ka pas aftësin e mrekullueshme, me lejën e Allahot fuqim plot, që t'i rinxhallë të vdekurit. Ta mujgjizë. Mujgjizë, po mrekullje veçantë. O të tuhjil me u ta bi idhni, Allahu i madhruar, thot edhe, ti i rinxhallje të vdekurit me lejën time. Të i bën këthiri në rëfimet për pejgamberet, përmendet një rast kur Isaja a.s. ka qenë duke u rëfy aty në besimtarve që ishin shoqërues të ti, për Nuhin a.s. dhe duke kalu një vend, thot këtu është i varosën njëni që ka qenë në anije bashkullëtar me Nuhin a.s. në anije në shpëtimit, në barkën e shpëtimit. Dhe nëse doni, unë me lene Allahut i them të rinxallit e të narrofej, i bën këthiri këto e përmend. Edhe i bjen me shkop ati vendit, thot qohu me lene Allahut edhe qohu taj duke u shkund. Ja bojnë do pytje s'ka rëndësi edhe Isaja a.s. në fund të thot, a ke vdek i ri, a plak. Thot, jo, thot, kam vdek i ri. Thot, e qka është puna jo të kështu tash urin gjallë i thinjën. Thot, pata frikë, kur thet qohu me lene Allahut, mos u boj kiameti, thot e dhe u thinjën në qast. Ata pas taj e lusin, i thonë, lesë, ndoshta na kujtohet në i pytje nesër, mas nesër e pysim, ja, thot, njëriu i cili e ka kry punën me këtë dunja, nuk ka qka rinë mesin tonë. Pra, kanë qenë ato rinxalje të qastit të mrekulueshme, që sa e dione i janë mundësu Isajt, a.s. se përmend Kurani e konfirman një gjatë tilë, mirë po tjera rinxalje, thot, varoset dikush e nesër të qohet, nëse ka vdek, nuk ka quma. Qartë, vazhdojmë tutje me telefonatën tjetër, alo? Alo. Por nëni? A bon me hoxha me bo pjetje. Po, hoxha për dëgjën, urna? Dhe sa mi pjetë hoxha mi poli 5 vaktët. Edhe në sabah edhe në bromjët. E kënoj 99 hev pëllëve lahin edhe lëndri lahin. Edhe la, subhanallah, lëndri la, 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 hinallah, Allah i bërë. Ka nalë të nënë herë. Edhe disa hëgjëllarë përthënë, masë lëhami, duhet edhe një surë. Disa përthënë, jo s'ka nevojë surë, helve që lëhami. Në namaz, apo? Për namaz, para se me ranë të jetë. Për namaz. E deshta me vejë të gjënë tja, masë më po. Edhe një sura dhe që lëndri lahin, edhe që të që thash, një natër nëm hevë, thëmë gjahë i lahin, e qartë. Natër nëm hevë, që të lëndri lahin, këmë lëmë lahin, të në ka natër nëm hevë. Këto i thuj ashtë namazit, apo? Po. E qartë. Në taba, kur qënë, kur qënë. E qartë. Edhe para që me shku më rohë, mas, ka një herë pare jatije, ka një herë mas jatije. Shumë mirë. Masirë, dhe shtë amirë vetë që dhe më në spjeguat. Po, tani të gjithë qaroj, Hoxha. Falimderit shumë për telefonatën. Falimderit të ju, Allah, ishë problemë. Amin. Vetë që sa pas dëshirë, këtë që dhe me pas bile dyhen një atë që në këna që do t'je problemë. Një koment të njëshëm ka ardhë dhe në Facebook, shtu, dua më shpesh emisionet të tila. Falimderit shumë për këta inkuadrim. Falimderit të dhe ju, Allah, ishë problemë. Amin. Duhet me menu me bo dyherë një aftë të gjemisionin. Po, nëse pranani që atë tjetërin me e bon mitrovic, e bojnë pa të lashë.
Unë mendoj se njëherë mjaft është tamam, se më mirë është me, si me thonë, me dasht njerëzit, se me u bo monoton, bëja. Pytja, thotë, 99 herë. Po, jo, para kësaj, po du me trajtu atë, thotë, elhamin kërë e lexojnë namaz, a do të me lexu edhe një sure. Po. Kështu është puna, varsisht prej namazit. Namazet sunete, sa herë të kënojsh elhamin, se cilë në reqat, du është me abashkanëgjit edhe një sure. Pa. Namazet farze, vetëm dy reqatet e para. Pra, farzi sabajt i ka dy reqat, në të dyja dush me knu edhe elhamin edhe një sure. Farzi drekës i ka katë reqat. Në dy reqat të para e knan elhamin edhe ka një sure, në dy reqat të fundit e knan vetëm elhamin. Farzi i kindis njëjt. Katë reqat. Në dy të para të knan elhamin edhe një sure, në dy të fundit vetëm elhamin. Farzi akshamit i ka tre reqat. Në dy të para të knan elhamin edhe një sure, në reqatin e tretë vetëm elhamin. Ja ci, në dy të para të elhamin edhe një sure, është fjala në farz, në dy të fundit vetëm elhamin. Në sunete, në nafile, gjithmonë, në gjdo reqat, mas elhamit e knan edhe një sure. Që kjo është përgjigje e asaj. Menoj se që kjo është ma e rëndësishme, përshkak se ka të bëj me vetë namazin. Pa. Pjesa tjetër, thot e knoj 99 herë kulhu Allahu, 99 herë elhamin, 99 herë dhikër tjetër, subhanallahu, elhamdulillahi, la ilaha illallah, Allahu akbar. Shumë mirë është kjo, shumë mirë. Kjo, përmenimin të ema është dëshmi se ti ke zelë dhe vullnete dhe dëshirë me bo dhikër, me përmendë Allahun fuqiplot. Po unë e pëtë porosis diçka me shumë dashamirësi. Është një libër quhet Mburoja e Muslimanit. Libër i vogël, e gjenë kudo, e gjenë në përgjamia, e gjenë në për këto dyqanet që shesin literaturë islame. Edhe e merë atë libër, elhamdullaj, ajo libër i vogël edhe deri vonë është botu me format gjepit, po e kam botu ashtë edhe me format malë për neve plesht që nuk shohim me ledzu ato librat e vogël. Edhe në atë libër aty i ke përmbledhjen e lutjeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shumicës lutjeve në situata të ndryshme. E në mes tjerash e ke edhe atë që quhet dhikri i mëngjesit edhe i mbrëmjes. E aty në atë dhikrin e mëngjesit edhe të mbrëmjes i ke të përshkruar edhe cilat sure është mirë me i thonë në atë kohë, cilat lutje që i ka bërë dhe më i marr njeriu nga dal tu i lexu dhe janë caktuar edhe nga sa herë. Po, edhe nga sa herë, bravo. Pikërisht këto deshta me dal. Edhe prej kësaj praktikës, prej kësaj dëshirës me i knu ka 99 herë, ka 100 herë, ka 200 herë gjonat, dalim të një praktikë që... E ke aty, stakfirullah, 100 herë, subhanallah. E dalim të një praktikë që ka qenë praktikë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe preferencë e ti, e në ato që ka... Ate që e ka praktiku pejgamberi alajhissalam dhe e ka preferu, pa dyshim që është ma e mirë se ajo që ka neve eventualisht mundet me na pëlqy. Po si do qoftë, dhikri është gjo e mirë shumë, kulhu Allahun me thonë edhe me mija herë, le që sështë keqë për kundra zja, veç hajri i shijet, s'kim që ka themi tjetër vetëm, inshalla Zote e pranon për juve edhe ju bekon me shpërblimet shumë ta. Amin, vazhdojmë tutje me telefonatën e radhës. Alo. Alo, mirë mbroma, përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Dhe hoqën e nderuam. Falënderit shumë. Pyetja ime është një fjali mjaft që më ka pëlqy, po zbërthimin nuk e kam. Të plotë për të shëjtë nga hoqëa që më në afru alternativë. Thuët, kemi njerës të përsosur, po nuk kemi njerës të përsosur, por kemi qëllimet e përsosha. Që tonë s'po mëjmë e zbërthimin. Që tu s'ka mund me mështu hoqëa. E dyta, a ka në i formullë në fenë tonë që si mi mësu shqiptarët më bashku? Që kjo për më interesën shumë. A do të të? Falënderit shumë. Shumë e qartë. Falënderit të për juve. Falënderit, ishte pra kjo telefonata e fundit. Ndalimi tek Thania. S'kemi njerës të përsosur, por kemi qëllimet të përsosura. Unë hajtë për tash me komentu po, të cërimën e dikuj tjetër. Po, pra. Për herë të parë po e dëgjoj, po më pëlqen shumë edhe po më duket që po e kuptoj, po me gjithatë mbetët përpjekje prej anës time. Mendova se do të thua shoqë, po më duket që ko me postu në Twitter. Jo, se me ditë se kush e ka thanë. Po, banë edhe ashtu me thanë, Nuk kemi njerëz të përsosur, por kemi qëllime të përsosura. Unë kisha thonë kështu, nëse themi që ekziston përsosmëria e qëllimeve, atëherë kjo do duhet të ishte
për sosmëria e asaj që ne do të duhet kishim synem. Për arsye se njeriu derisa vet nuk është i përsosur, edhe është e sakt kjo, absolutisht e sakt. Atëherë as qëllimet tona nuk është se mundën me qenë të përsosur, mirë po ideale, për shembol. Ne kemi qëllim ose synim gjennetin. Gjenneti është i përsosur. Por mënyra që perceptojmë ne gjennetin, duke qenë si ne vet jemi të pa përsosur, atëherë edhe e mundët me pasë ngecje. A është e qartë bujar? A si synim që ekziston në realitet, ai duhet me konë i përsosur. Vepra e mirë, synimi i veprës mirë është synim edhe qëllim i përsosur. Po a e bojnë ton njerëzit si duhet? Jo. Edhe në bastë kësaj, unë kësha thonë se në shumicën absolute të rasteve, kemi teori të përsosuna, por në praktika, paraqiten ngecjet, zote edin ma mirë qka ka dasht me thonë autori i kësaj thonje, po kështu po e kuptoj unë. E, si me u bashku? Si ti mësojmë shqiptarët të bashkohen, kjo është shqetësimi më interesant që e përjetojmë gjdo dit, edhe do të duhej si pyetje, ndoshta mja bo vetës ne për dit. Po e shfrytëzoj pyetjen si breng me trajtu, ndoshta jo qaq për me dhonë përgjigje, për një arsye se... Kemi nevoj që... Kemi nevoj, bujar, që kemi nevoj që qëtë pyetje mja bo vetës se cili prej neve. Unë mja bo vetës si hoqë, ti mja bo vetës si gazetare dhe moderatore dhe autore emisionesh, shikuesit tanë të respektuar të profileve të ndryshme, se cili qysh me arrit qka du të me bo unë që njerëzit tanë të jenë të bashkuar dhe të mos jenë të përqar. A ka formulë fetare, ka që të qysh? Allah i madhruar të gjithve na ka thonë, wa, të si mu, bi hablillahi gjemian, wa la të ferreku. Ka puni të gjithë për litarin e Allah dhe mos u përqani. Litari Allah të qka ashtë? I në gjanë, dhe më thonë, komentatorët, interpretuës të Kur'anit kanë thonë, jeta joni në gjanë një gremine për cilës ne përpichemi me dalë, por s'kemi mundësi me dalë nëse nuk në elshon dikosh një litar prej lartë, e lartë është Allah fuqiplot. Aje ka lëshu litarin, s'ka mundësi me dalë prej greminës, prej krizave, prej situatave nërëshme, përveç se me atë litarë cilin Allah i madhruar e ka lëshu. Po Allahu kur ka thonë kapuni për litarin tim, nuk ka thonë kapuni për litarin tim një nga një, po gjemia. Gjithë së bashku. Madje e ka përforcu këte, e ka konfirmu këte me, u ala të ferreku, edhe mosu përqari. Qa dhe me thonë mosu përqani? Mosu përqani në synime dhe në qëllime, që e përmendëm më herët. Mosu përqani në parime, mosu përqani në konkretizime, në mjete, në punt mira, në veprimet duhuna e kështu me ratë. Kjo është në pikat shkurta. Historikisht, shqiptarët kur janë bashku mas shumëti? Bujarë, ty po të pësë. Në kohë krizash. Po pra. Njerëzit në përgjithsi, po ne e kemi gajlen tonë. Ma te përse gajlen e tjetër kujtë. Në kohë krizash, kemi qenë edhe dim me konë shumë unikë. Me mirëqenjen diqysh hisë s'po na hecë. Nga kjo këndë vështrem, është fjala. Mm-hmm. Si të bohemi rahat, disis... Po ne, prodhon një situatë tjetër. Shfaqet një loj mos durimin dhe njëni tjetërit. E tash këtu duhet me e gjithë. Ndoshta me pak sen regulohet edhe kjo defekt. Mm-hmm. Po du të me gjithë qysh regulohet kjo që edhe në kohë mirëqenje, jemi në paqë tash, si jemi në luft, pëse mos me konë prap aqë të dashur për njën i tjetërin, sigur se kemi qenë të dashur për njën i tjetërin gjatë kohës, së para luftës edhe gjatë luftës. Këto e në konkrete, edhe kësha pas që e vë dhe më thonë që kjo të shëndrohet në një breng të quj nacionale, se është e rëndësishme, për një mendë është shumë e rëndësishme. S'kam që të them s'kam që të them ma te për vetëm se ta lusë Zotin që të në bashkoj. Amin. Falemderit shumë, hoqë. Falemderit të tjubuja. Dhe shumë me që ardhëm në fund të këti takimi. Falemderit që në ndoj që të mirë mbetëshe.